Ashtu si të shprite Levizja Socialiste për Integrim ka marrë një peshë specifike në qeverinë e re me 5 poste ministrore. Dikasteret për të cilat është rënë dakort mes Ramës dhe Metës, janë ministri të rëndësishme për shkak të sfidave që kanë përpara, si ajo e drejtësisë, bujqësisë, mjedisit, transportit e infrastrukturës, si dhe Ministrinë e Integrimit Europian. Emrat të cilët do të përfaqësojnë këtë forcë politike në kabinet, janë figurat të cilat janë ulur edhe më herët në karige ministri gjatë bashkëqeverisjes së Levizjes Socialiste për Integrim me Partinë Demokratike. Kështu, Nasip Naco shkon në drejtimin e Ministrisë së Drejtësisë, ministri kjo e konsideruar si shumë e rëndësishme në programin qeverisës të së majtës. Edmond Panariti do të drejtojë Ministrinë e Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave. Edmond Haxhinasto në qeverinë e re do të mbajë detyrën e ministrit të Transportit dhe Infrastrukturës. Kleda Gjosha i bashkohet ekzekutivit të ardhshëm në detyrën e ministrës së integrimit. Ndërsa Lefter Koka është një emër që LSI ka vendosur të aprovojë në këtë kabinet për herë të parë në drejtimin e ministrisë së mjedisit. Këto janë emrat që Levizja Socialiste për Integrim ka zgjedhur si përfaqësues të saj në bashkëqeverisje me të majtën, ndërkohë që pritet që drejtimin e kuvendit të Shqipërisë ta marrë kryetari i kësaj force politike Ilir Meta. Të paktën nga sa është deklaruar deri në këto momente, nga të dy palët drejtimi i një ministrie nuk parashikon që edhe drejtoritë e linjës të drejtohen nga njëta forcë politike, siç ndodhi në bashkëqeverisje me të djathtën. Kjo sipas tyre për të pasur një garanci se administrata nuk do të jetë në funksion të interesave partiake.